Unë vetën, tem, nuk është që kam qef me pas shumë ndërhyrje. Ndërhyrje... Besa që s'kam nevoj. Nuk menoj që kam nevoj shumë për ndërhyrje, po dhe nuk më pëlqen vetja me ndërhyrje, nuk e di jam. A, ti do të ndonjë ndërhyrje tek vetja? A, po vrejna në isan? Bust, pa tjetër. Si krejt, bust, po i kam dëboma, ama diçka tjetër jo, nuk kam. A ka fillu me të madhe interesimi i meshkujve edhe në qka ma shumë... Po, ka fillu edhe besoj që krejt sanët, qka i bëjmë fanat i bëjnë edhe me shkëj, definitivisht. Bile, djemë të janë ashtu si vera, sa ma shumë që plakën ma të mirë buën. Në 30 nuk i pranaj, në 30 e të nëjë. Që farë mendimi keni, a shpenzojnë femrat më shumë apo me shkëjt? Femrat, normal, femrat arxojnë shumë ma shumë se me shkëjt. Po dhe kemi arxime ma shumë. Edhe nëse zdojna. Qka ma shumë në tënë që na hargjojme dhe ja kushtojme ashtë të rëndësi matë modha? Në pami në jashme. Pesoj që pami në jashme. Edhe është më rëndësi. Ashtë vetëm tash më rëndësi ku vetë fundit, apo ka qenë gjithmonë? Jo, pesoj që ka qenë gjithmonë në rëndësishme, amo tash më nëjë që kanë mundësi ma shumë. Me ju përkushtu vetës, pamjes, veshjes, trendeve të reja që vëdi. Ashtë më mirë me i kushtu vetit rëndësi tamam kështë dërë në fund? Apo me lëndi qka pak mangët edhe me mentu edhe për dikën tjetër juveç për vete? Unë mënoj që është më rëndësi me punu mjaftushëm për me imri krejt. Edhe vetën edhe tjera se në mësë me ilonë anash. Këtë ka pak. Kështë po du me të pytë, kështë qëfar punë e bënë? Unë jam estetiste, punoj në Evolution, në Abiqarshi. Edhe më pëlqenë shumë punët që e bëj. Edhe që aty në bazonat që femnat e mojnë bajegi shumë vetën, edhe më pëlqenë. Sa ma shumë që kujdesesh për vetën, që është ma mirë është. A je pro apo kondër operacioneve plastike? Këtyne kret filera, botoksa, kret që ka shkojnë prej odrë në zhe? Unë vetën, tem, nuk është që kam qef me pas shumë ndërhyrje. Amo të tjertë jam pro se besoj që njeri duhet më dokë që ashtu gjysh njetë mas mirë të jaj. Nuk është pa tjetë. Nuk është pa tjetë. Ski nevoj të fort për ndërhyrje? Besoj që s'kam nevoj. Nuk menoj që kam nevoj shumë për ndërhyrje, po dhe nuk më pëlqen vetja me ndërhyrje. Nuk e di jam. A, ti duhet të ndërhyrje tek vetja? A, po vrejna në isan? Bust? Pa tjetër, si krejt, bust po i kam dëboma, ama diçka tjetër jo, nuk kam. Ama menoj që njëri duhet me bo që ato që njët aj mas mirë. Nëse njët ma mirë me bo hunë në përrem dhe ta bën hunë në përrem. Êshtë të drejt e vetja, që është njët të mas mirë, ku që është më në gjesë, që është të bënë. Dikush ka qef me bo me kap, dikush nuk ka qef. Ajo krejt është në pas që i vetë edhe që është njët ma mirë. Dhe me thonë, duhet me bo gjithë shka që ti me pas disponimin edhe energjinë në top gjithmonë. Cilat mosha i keni më të praneshme aty si kliente? Edhe cilat dukuri po të shqetësën ty në punën që e bënë? Paka shumë po edhim pytjen rrëth qka jenë të esit. Po, mosha kena prej kejt moshave, në punojnë edhe me meshkoj, edhe ka dhe meshkoj cilët vinë edhe kanë qef më kujdes për lëkurën. Ka dhe vajza të reja, ka dhe në mosh bajagit vjetra që janë ashtë të vitin që është dhejt. A mundësh me e cek mosha ma e re që ty ashtë të ka që ditë? Edhe ke thonë gjënabre me ndërhyn ftyrën e saj, sa e vetë është e bukur, sa është të urrit. Së pëdina është 17, 18, ama ju krejt që vinë për botoksa ose filera, dikush ka qef me bo tretmanet ftyrës, dikush bën laser për trope, edhe ato janë sa në higjenike, ma shumë se sa ndërhyrje estetike. Kështu që ato nuk vlejnë, apëtën mu cilësu si të këqia, apëtën se nëse dikush vjene e bën një tretman ftyrës, ajo është tjesh kujtesi lëkurës, nëse e bën laserin për trop, është tjesh kujtesi lëkurës. Gjë që ishdo është gjithë se cili e po mundësit, e bën në përshqit? Kushdo që i ka mundësit është mirë, do me thonë me i praktiku edhe tretmanet e ftyrës edhe laserin e trupet, me u kujtesi ma shkurt për shnetën e vetë. E pane, pjesa estetike e ndërhyrjeve, filerave, botoksave, ajo këtë tjetër se, në thash, ajo varet këtë prej qefit njërit. Varet që shtjesha vetën edhe që shtëni është mas mirëti me vetën funditës. Nëse ty do këtë vetja shumë e bukur që ashtë të bëne. Qështë që ty të pëlqen vetja që ashtë të bëne. Po du me të po këtë pyqen, tash sa jemi treja duke me dhe ashtë të bukur. Po, pa tjetër. Po, përveç që pomis bukur që duke shë estetika, dhe me thonë, me moshen, a ka onë negative kjo puna që e bëni? Jo, nuk e besoj. Pjesa e tretmanëve dhe pjesa e laserave ose këtyne gjonave tjera që i takojnë vetëm me estetikës jo kirurgjikale, këtu nuk besoj që kanë diçka që mundet me konë negative në të ardhmen. Për pjesën e botoksave dhe filerave mundet me pas nëse din me tepru dhe nuk din me i bo stop vetës. Po du me ndalë edhe të kjo pjesë e meshkujve. A ka fillu me të madhe interesimi i meshkujve edhe në qka ma shumë... Po, ka fillu edhe besoj që krejt sanët, qka i bëjmë fanat i bëjnë edhe me shkëjt, definitivisht.
edhe unë më ka çudit kësa. E që shëndin e ta vitin, atëre po i bjenë si medal një gjeni njëjtë. Nuk e, për pjesën e, thash, taj përket lëkurës jam shumë okej. Në çdo lloj aspekti jam shumë okej nëse edhe një moshull vjen edhe bën tretmonet lëkurës, nuk është marrë. Edhe meshkujt kanë akne, edhe meshkujt kanë probleme me lëkurë. Për ndërhyrje jemi të diskutuar. Për ndërhyrje estetike, botoksa, fillera, nuk di çka të them. Nuk... Se po praktikojnë meshkujt edhe çka mendon ti për ata meshkujt? Influenca e madhe ndoshta, nuk e di. Influenca e bën vetën. Po mundohen edhe ata me japin ashta më shumë rëndësi se ç'duhet, po meshkujt nuk e kuptojnë diçka që i kanë. Janë shumë të mirë që ashtu që janë të krijuar. Janë për një arsye që ashtu aden edhe nuk ka nevoj për botoksa, për filera, për kështu. Po tash po i bojnë, nuk e di, është edhe pra ata ndoshta mënyra që shnien. Unë jam okej me së cilën gjithet të krejt dhe nuk kisha pas qep për veten tam nuk është që kisha pas qep për shambull me pas një djallë që ka qep ndërhyrje estetike, ama... Që ka në qofse, në qofse, ishe dashurumi jo, një djallë që ka ndërhyrje. Nuk më një shansë asko. A e vrenë ti prej lorgu ta? Po pa tjetër, jo, normal, kur punon me këtë punë e vrenë, për se cilin ku shka dhe qka bën, amo ju, nuk besoj se... Menoj që edhe energjia e djemve pak dalon, do me thonë energjia e të në djemve që bëjnë kësi sene, i kanë qëftë sene, dhe energjia e meshkujve që nuk e menojnë asë njerë me pas botë toksë. Ku dalon energjia e këtë dhe meshkujve? Dukën ma feminina. A din i kanë qëftë ma shumë sene të qikave, po kupton, nuk... Nuk du me i paraqyku absolutisht, ama po, jo, është gjithja e vetë. Po jo, edhe me jam e mendimit një cio. E, okej, okay, do me dhe nuk besoj që jam e vetë me që e menoj këtë sen. Thash, sa deri të lëkurat, e kujdesi i lëkurës jam këtë okej, okay, si të kalon në më filera, më botoksa, nuk besoj. Ok, që të arsysh me në shurumi jo, një djo që ka ndërgjurë. Nuk mu një shansë asko. A e vrenë ti prej lorgu ta? Po pa tjetër, jo, normal, kur punon me këtë punë e vrenë, për se cilin ku shka dhe qka bën, ama ju, nuk besoj se... Menoj që edhe energjia e djemve pak dalon, do me thonë energjia e të në djemve që bëjnë kësi sene, i kanë qëftë sene, dhe energjia e meshkujve që nuk e menojnë asë njerë me pas botë toksë. Ku dalon energjia e këtë dhe meshkujve? Dukën ma feminina. A din i kanë qëftë ma shumë sene të qikave, po kupton, nuk... Nuk du me i paraqyku absolutisht, ama po, jo, është gjithja e vetë. Po jo, edhe me jam e mendimit një cio. E, okej, okay, do me dhe nuk besoj që jam e vetë me që e menoj këtë sen. Thash, sa deri të lëkurat, e kujdesi i lëkurës jam këtë okej, okay, si të kalon në më filera, më botoksa, nuk besoj... Nuk okay, e të arsyshme normalisht. Nuk e shë të arsyshme, edhe djemë të është fakt që plakën ma ka dole se femnat, ajo është fakt. Bile djemë të janë ashtu si vera, sa ma shumë që plakën ma të mirë buon, sa ma shumë që rinë ma të mirë buon, moshën 30 e të nalë vishkojnë të zbukuru, kështu që... Po, a ke gjithë li patin e jetës jo, a jo? Po më duket po të ishe me lonë prej 30 e për pjetë që po bëj kanë me shkët matë bukurë. Në 30 nuk e pranaj, vesh 30 e të nalë. Ja, është faleminderit shumë për kuon. Intervistën do e shihni në mediumin shqiptar që krejt kënaqësisht edhe imja. Faleminderit, ishte shumë kënaqësi. Faleminderit shumë.